Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues të Adranetit, sot është dita, nata e fundit për cilën ne mund të flasim për zgjedhjet. Kuptohet është e kotë që ta anunçoj se kush është i ftuar i on, kuptohet që ai është le të themi kryesuesi i grupit të deputetëve të Partisë Demokratike, pra është bëhet fjalë për zotin Alimi. Mirëmbrëma zotin Alimi dhe mirëseardhën në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Zotë Alimi, sot është dita kur ju do filloni, nata kur ju do filloni të shplodhen. Do më dhe nesër keni një ditë pothuajse të qetë, pas nesër pastaj do filloni një ditë shumë e ngarkuar, sepse do jetë dita e votimit real, dhe shpresojmë që kësaj radhe mos zgjasin shumë numërimet, po unë për këtë doj pesë pak më vonë. E para pyetje që do të bëj është ajo pyetje që e kanë bërë gjithë njerëzit që kanë qenë të ulur te karriera. Çfarë lidh me Durrësin, zotë Alimi? Durrësin për mua është mandati dytë që jam këtu. Kam kaluar 4 vjet në këtë qytet si deputeti i këtij qyteti i një zone të caktuar. Kam qenë deputeti i zonës Plazhi dhe zonës Shkozetit. Kam qenë nga ata deputet që kam lidhur këmbët me qytetin, pra kam hapur një zyrë e cila kishte një staf të caktuar, ka një staf të caktuar, është vazhdon të jetë dhe kam kryer lidhje me të gjithë qytetarët, duke njohur dhe duke ndihmuar shumë e shumë qytetarë. Profesioni im është avokat dhe me modesti mund të them se kam qenë avokat i zonës, përveç kësaj tash edhe për faktin se jo vetëm që njohim shumë, jo vetëm që kemi tani një marrëdhënie të shkëlqyer me strukturat, pra njoh gjithë pjesën e gjithë zgjedhësve të mi, por edhe për faktin se Durrësi është shumë afër Tiranës, Durrësi është një metropol dhe 6 muaj të vitit sigurisht që dhe unë bashkë me familjen time e kaloj këtu me miqt dhe me shokët e me shokët e mi dursak, të cilët janë jo pak. Kështu që mandati i dytë dhe kjo fushatë për mua ka qenë shumë herë më e lehtë se fushata e vitit 2009. Kemi aq shumë simpatizant, kemi aq shumë njerëz që kemi ndihmuar dhe na kanë ndihmuar në këtë fushatë saqë ndjehen në shtëpinë time. Po, zotë Alimi, kjo fushatë është karakterizuar në një gjë tjetër. Domethënë kemi vënë re që në këtë fushatë nuk ka pas sharje të rënda. Domethënë si gjë më e madhe kësaj fushate mbahet një lekë diplomë apo një moshe e tretë, diçka të tillë. Donë që po ta krahasojmë me ato që janë thënë fushatë më parë, domethënë kuptohet që s'ka krahasim. Kush ka qenë faktori tani? Donë klasa politike shqiptare është bërë tashmë, e ka arritur pjekurinë e duhur për mos u sharë më në fushatë apo ka pas faktor tjerë? Sigurisht që menaxhimi i fushatave është një art më vete, është një strategji më vete dhe sigurisht edhe fushata në Durrës, po edhe në fushata në gjithë Shqipërinë është karakterizuar nga kjo frym. Ajo që qytetarët besoj duan të dëgjojnë është platformat, programet. Sa i prek qeverisja dhe sa i prek programi qytetarët, sa i po themi i pickon ata pikërisht atje ku aty rregullojnë. Dhe sigurisht qytetarët i pëlqen të dëgjojnë se si mund të bëhet më e mirë jeta e tyre, si mund të zgjidhen problemet e tyre. Sa të sigurt do ndihen ata ditën e hënë mbas zgjedhjeve apo sa të pasigurt do ndihen ditën e hënë mbas zgjedhjeve. Ndërsa pjesa tjetër nuk besoj se ishte ajo që i karakterizonte, duhet i karakterizonte fushatën. Dhe besoj se kemi bërë një fushatë shumë të mirë, një fushatë qytetare në gjithë Shqipërinë, por edhe këtu në Durrës. Në Durrës ne kemi djem dursak, djem qytetar, djem që vinë nga klasa punëtore, vinë nga njerëz të thjeshtë dhe unë jam njëri prej tyre, jam një djalë që vinë nga klasa punëtore, prindet e mi kanë qenë punëtorë të thjeshtë, kanë rritur mua vllajën dhe motrën me shumë ndime, ashtu si dhe shumë qytetarë Durrësit dhe të gjithë qarku Durrësit rritin fëmijët e tyre. Kjo besoj se na bën që të ndihemi më pranë qytetarëve, por na bën të shohim te qytetarët që çfarë duan ata të shikojnë. Çfarë duan të shikojnë në një fushat? Duan që ne të shihemi, na shohin ne duke u zënë si gjela apo duan të na shohin ne se çfarë i ofrojmë ne qytetarëve Durrësit me alternativën datë 23 qershor. Sepse është normale turi që do jemi 4 vjet me qytetarë dhe 4 vjet nuk janë pak. Dhe qytetarët duhet të shohin se me kë do të vazhdojnë këto 4 vjet. Do shikojnë sigurisht me këtë qeveri dhe kjo është gjëja kryesore. Por do shohin edhe deputetët. Me këtë deputet ata do të ndajnë hallet dhe problemet e tyre, sepse ka dhe shumë probleme të cilat nuk janë, po them, kompetencë vetëm të zgjidhjes qeverisë, por edhe të zgjidhjes së me deputetët, që nga problemet që kanë të bëjnë me fëmijët në shkollë, me një problem që mund të kenë me smundje, me të afër, me punësim, me këto që sigurisht me deputetët mundet që ata të zgjidhin hallet. Dhe kjo po besoj se është një çështje e cila është në qendër të vëmendjes së qytetarëve, por ata duan të shohin me kë do të vazhdojnë këto 4 vjet. Dhe kjo na ka bërë që ne të jemi sigurisht më praktik me qytetarët,
të kursejmë retorikat, dhe aq më shumë të kursejmë edhe akuzat nda njëri tjetrit. Sepse sigurisht shinjestrat janë të lehta, mund dëgjuash kundërshtar, mund dëgjojnë gjithë kundërshtarët që ne kemi në listë apo dhe anasjelltas, por qytetarëve nuk i intereson kjo gjë. Nuk i intereson, po them, pjesa e juajtjeve te kandidatët, intereson platforma, intereson kush do të jetë në qeveri, kush do të jetë kryeministër. Ndaj edhe unë besoj se platformat kanë qenë të mira, gjithë fushata ka qenë e mirë dhe qytetarët besoj se janë orientuar drejt zgjedhjes tyre të saktë që duhet të bëjë 23 qershor. Tashi unë jam një qytetar dursak i pavendosur, që nuk e di akoma për këtë do votoj. Do ta vendos sot dhe nesër. Pse ju thoni që unë duhet të votoj ju dhe jo PS-n? E para, sepse ne i ngjallim siguri qytetarëve. Ne i ngjallim siguri qytetarëve për sa i përket zhvillimit Durrësit. I ngjallim siguri sepse ne kemi një plan të qartë për sa i përket zhvillimit të infrastrukturës. Durrësi dhe qytetarët e Durrësit dhe juve që thonë jeni në pozicionet pavendosurit, doni që çdo rrugë e Durrësit, çdo rrugë e brendshme e qytetit të Durrësit duhet të jetë shtruar me asfalt, të ketë infrastrukturën. Doni që fëmijët të shkojnë në shkollë dhe të arsimojnë shkolla të mira. Doni që universitetet të jenë më të hapura, doni që fëmijët të shkojnë në universitet, diplomat e tyre të jenë të vlefshme dhe ata të kenë një vend pune. Dhe ne ja japim këtë siguri. Ne japim këtë siguri sepse kemi treguar gjatë këtyre 8 viteve se ne dimë të mbajmë fjalën. Dimë të mbajmë fjalën sepse dimë të ndërtojmë rrugë, dimë të mbajmë fjalën se dimë të ndërtojmë sillsa, dimë të mbajmë fjalën se dimë të ndërtojmë shkolla, dimë të mbajmë fjalën sepse kemi hapur universitetin e Durrësit. Cila është alternativa tjetër? Sepse dy alternativa janë, aty do votojnë. Alternativa tjetër ngjall pasiguri. Alternativa tjetër ngjall pasiguri për sa i përket ndërtimit të rrugëve, sepse thotë rruga nuk të jep as bukë dhe as ujë. S'ka nevojë qytetarët për rrugë. Se në kjo është sulmi më i madh që na ka bërë, që ka bërë Edi Rama Sali Berishës në këto zgjedhje. Ke bërë rrugë, por nuk mjaftojnë rrugët, nuk duan rrugët. Ndërkohë qytetarët duan rrugë. Lagjet tëra në gjithë qytetin e Durrësit janë të mbuluara nga balta, një lloj siç ishte Tirana para 2 vjetësh. Tirana para 2 vjetësh ka qenë me qendrën në baltë, me qendrën me gropa dhe lagje periferike që nuk ekzistonin në hartën e Bashkisë Tiranës. Dhe ju e keni parë cili është modeli sot. Modeli qeverisë së Partisë Demokratike sot është që Basha lëviz nga një ricep, nga kombinati, shkon deri në kinostudio dhe nga La Praka deri ke kodra e Priftit. Pra nga të katra anë në lagjet periferike. Hidhni sytë në lagjet periferike të Durrësit. Janë të mbuluara nga kanale të cilat janë një burim infeksioni dhe një burim i një keq qenie, jo mirëqenie, dhe rrugët i nuk ekzistojnë. Një vëmendje e lënë minjan nga pushteti lokal. Ne i japim siguri se ne themi do të ndërtojmë sipas modelit që ne kemi çdo rrugë. Nuk do t'i lëmë më qytetarët që të zvariten në dorën e bashkive, qoftë Durrësit, qoftë të Vlorës, qoftë Gjirokastrës, qoftë Pogradecit, qoftë Korçës, por me ligj të veçantë do të marrë përsipër qeveria qendrore që të ndërtojë të gjithë rrugët e brendshme. Me ligj të veçantë, të gjithë infrastruktura që ka të bëjë me mbulimin e gjithë kanaleve nga Këneta në Shkozet, në plazh, të mbulohen dhe ato të shndrohen në trotuare. Dhe i japim fund çështjes së infrastrukturës në gjithë zonat anëmban Durrësit. Japim siguri qytetarëve ne për universitetin, ndërsa alternativa tjetër thotë se universitetet janë piramida. E kupton çdo të thotë ti thuash qytetarëve të Durrësit, ku janë 14.000 studentë sot në Universitetin e Durrësit, ti thuash që universiteti është piramid. Universiteti dhe diplomat e tyre janë të pavlefshme. Po, kur e pyetëm, po mirë, po familjarët e tyre çfarë do bëjnë? Familjarët janë viktima se kanë bërë investimet gabuara. Paratë e qytetarëve të Durrësit, thash, janë paratë nxjera me gjak, me djersë, janë lumen djersë, që i kanë hequr ato para për të arsimuar fëmijët e tyre. Ti thuash qytetarëve dhe të Durrësit që fëmijët tuaj janë 57% analfabet, është i godasësh me thikë në zemë. Ti thuash qytetarëve të Durrësit se të gjitha infermierët janë me mira infermierët në qytetin e Durrësit. Ti thuash që infermierët, ti akuzosh infermierët edhe për imoralitet, janë nëna, janë motrat tona, janë ato që na shërbejnë. Të thuash që mësueset janë ignorante dhe unë do t'i largoj të gjithë mësueset, janë 2200 mësuese në Durrës, do t'i largoj kur të vinë në pushtet, apo siç tha dhe Majkon Tiranë, gjithë administrata do largohet. Kjo do të thotë të ndihesh pa siguri. Qytetarët në Durrës të ndihen të pasigurt për të ardhmen.
të thuash në gjithë komunat rrethëqare se unë do ta rishikoj edhe një herë çështjen e pronave, se do shkoj në Itali të gërmoj aty në arkiva dhe të shoh se si mund ta rikthej edhe një herë procesin e pronave, do të thotë ngjallesh pa siguri. Ndërsa ne i japim siguri. Ne i themi qytetarëve Durrësit, do të përfundojmë çdo infrastrukturë. I themi, do të përfundojmë legalizimin brenda vitit. I themi, do të përfundojmë regjistrimin e pronave brenda vitit, sepse kemi bërë 85% të regjistrimit pronave. Kemi digitalizuar gjithë procesin e regjistrimit pronave dhe sipas Bankës Botërore në 39 orë përfundon procesi. Dhe kjo nuk është raporti jon, është raporti Bankës Botërore në 8 prill në Washington, 3 muaj para fushatës. Pra ne i japim siguri qytetarëve shqiptarë. Japim siguri qytetarëve Durrësit. Pala tjetër, i ngjall pa siguri. I ngjall pa siguri, i ngjall krizë, thotë se do rrit taksat, dhe po rriti taksat, do të mbyllen bizneset. Kam lëvizur turi në të gjitha bizneset gjatë gjithë këtyre javëve. Dhe nuk kam takuar një biznesmen vetëm që mos thotë, po na rritën taksat, ti thotë mua dhe punëtorëve, nga Shkozeti deri në Suks. Po rritën taksat, unë do ul rrogat, unë do mbyll kompaninë. I kanë thënë punëtorëve, ne nuk ju themi për këtë do votoni. As nuk largojmë punëtorët se në votuan për të PD-n apo votuan për PS-n. Por ju garantojmë, i kanë thënë, se po rritën taksat për biznes, për biznesin, me taks të ashtu quajtur progresive, atëherë ne o do të ulim pagat o do të mbyllim gjithë kompaninë. Nga mbyllja e kompanisë ka fitim shteti? Nuk ka fitim sepse merr taksa. Nga mbyllja e kompanisë ka fitim biznesi? Jo, se biznesmeni ka dalë në mëngjes për të siguruar 2 lekë, siç dalin edhe punëtorët dhe biznesi. Nga mbyllja e kompanisë ka fitim qytetarët? Jo, sepse sigurisht mbyllja e vendit Chelsea-t do dalin pa punë dhe nuk janë pak të pa punë. Nuk janë pak ata që punojnë sot në kompanitë private. Është katërfishuar numri i punonjësve në kompanitë private në gjithë qytetin e Durrësit. Pra, alternativa tjetër, i ngjall pa siguri për gjithçka. Ne i ngjallim siguri. Ne dimë të punojmë. Sali Berisha ka program të qartë për punësimin, do nxit biznesin, thotë, në mënyrë që biznesi zgjeroj vendet e punës. Do hap shkolla në mënyrë që fëmijët shkojnë në shkollë. Do hap universitete që fëmijët arsimohen. Do hap vende pune për të rinjt, sepse do të heq për 3 vjet taksat për të gjithë ata që punojnë në rinj. Pra ka një program të qartë, konkret, i cili është i besueshëm, me gjëra konkrete. Nuk ka kjo fushat premtime të mëdha, ka premtime konkrete, të prekshme. Kemi dëgjuar Sali Berishën. Shkon në qytet dhe premton premtime konkrete. Do shtrojë rrugët e brendshme, do bëj infrastrukturën, do rrit vendet e punës, do rrit taksat. Shkon në fshat, thotë, do heq taksën për makinaritë bujqësore, do heq taksën për inputet dhe do subvencionoj vaditjen, do subvencionoj grante. Pra kjo është një fushat e cila është konkrete. Është fushat për qytetarët dhe unë besoj se qytetarët në këto alternativa kanë dëgjuar atë që duan të dëgjojnë, sigurinë për të ardhmen. Ju thoni zonë Elimi që do shtrojmë rrugët e brendshme të qytetit. Po. Që me sa dion janë pronë bashkisë, do të administrohen nga bashkia. Po. Do të administrohen nga pushteti lokal. Do vallto po shkelet karta e pushtetit autonomisë lokale. Shikoj tore. Ajo që është kryesore për qytetarët është mirëqenia. Dhe rruga është mirëqenia. Po dëgjoni Edi Ramën thotë që këtu nuk ekziston asgjë. Thotë se këtu është mesjet. Dhe unë ju ftoj ju të vini me mua të shkoni në zonën e Ishkënetës, Vila Trekaçe. Ju ftoj të vini bashkë me mua në zonën e plazhit, sigurisht nuk po them pjesën e detit, por po them pjesën e zonës së plazhit, lagjën 13, Vila Trekaçe dhe Vila Katërkaçe. Kam qenë ke Isuf Balla, një person që kishte një shtëpi aty, Vila Trekaçe. Vinin turistë aty, i vinin nga Australia. Më vjen turp tha se vila kur del në internet që më vin ata, del një vila mrekullueshme, me obor, me palma, me lulishte, me barbecue e me radhë. Vjen turp, tha, kur i fut nga rruga e Shkozet, nga rruga e Unazës, deri sa vin atje për të ardhur në shtëpinë time, sepse rruga është me gropa. Më vjen turp, tha, kur vin aty. Rrugët e brendshme janë kompetencë bashkive, të pushtetit lokal. Por ama, nuk mund të vazhdohet më me pikërisht duke ruajtur kartën autonomisë lokale, t'i bëjmë keq qytetarëve, sepse qeveria duhet të udhëhiqet nga interesi qytetarëve. E psuan qytetarët e Tiranës dhe dhanë mësimin. Sot janë dëshmitarë që qyteti i Tiranës sot me qeverisën e Luzim Bashës është një qytet i cili jetohet më mirë. Në Durrës sot, në gjithë periferinë vazhdon të kemi një ngërsh të tillë. Ndaj ky ngërsh do të zgjidhet me fondin e zhvillimit të rajoneve. Siç kemi ndërtuar dhe kemi ndërhyrur në çdo komunë, nga Rashbulli deri në Shetaj, Shetaj është
Mu pika fundore në kepin e Rodonit, kur ne kemi vajtur e kemi shkuar, kemi shtruar asfaltin cep në cep atje me fondin e zhvillimit të rajonit. Pra qeveria alokon fondet, por nuk ja i jep fondet për t'i bërë rrushë kumbulla kryetarit bashkisë. Po ju them, fonde nuk është se s'kishte Edi Rama. Edi Rama kishte tre fishën e fondeve kur ishte kryetar bashkie. Po Edi Rama kishte 5000 punësuar në bashkinë e Tiranës dhe i bënte para të rrushë kumbulla, kumbulla të kuqe, por edhe rrush për gjithë GN9-ën që merrte atje. Ndërsa Lulzim Basha sot me qeverisën e vet ka vetëm 1200 punonjës. Pra aparatet që merr nga qeveria nuk i haxhon për administratë. Çfarë kishte Sali Berisha? Në 2005-ën kishte 125.000 në administrat, sot ka 86.000, pra 40.000 rroga dhe shpenzime dhe gjithë pjesën e shpenzimeve që duhet të ketë administrata, meren dhe zhvillojnë rrugë. Po kjo varet në ndërgjegjen e kryeministrit Berisha, si e bën qeverin, e bën me 13 ministra apo e bën me 23 ministra, pra sa para haxhon. Që të mos ndodhë kjo, do kemi mekanizmin tjetër i cili alokohet shtator. Cili është? Parat nuk do shkojnë në dorën e kryetarit bashkisë, kush do qoftë ai, për t'i bërë rrushë kumbulla, por parat për infrastrukturën do t'jenë vete. Dhe infrastruktura e bënshme do të bëhet nga qeveria qendrore. Kështu zgjidhet problemi dhe është në të mirë qytetarëve, nuk është në të mirë, nuk është në të keq të askujt. Çfarë intereson politikanëve? Politikanëve intereson që të qytetarët jetojnë më mirë. Nuk i intereson politikanëve që t'ia unzini jetën qytetarëve, se ndoshta qytetarët nuk e ndajnë këtë gjë. Ju kujtohet juve Edi Rama, sa kishim zgjedhjen në Tiranë, bulevardi e mbani më në 2005-ën që ishte i shpërthyer i gjithë, balt, llaç i gjithë, në 2011-ën e mbani më që uap gropa në mes Tiranës, se do mbyllej, s'kemi fonde. Ula ashtu, vind për të kaluar nga stacioni i trenit, për të ardhur deri ke korpusi, duhesh e njohur se na bënte spiral. E mbani më sa kalon në spiral nga ushtari pa njohur, to vinim këtë vërdall i bëri rrugë me inkalim, kaos total. Pse? Sepse mendonte që duke i bërë keq qytetarëve, ata nuk e ndajnë dot. Janë naiv. Se kuptojnë dot se e ka qeveria qendrore, e ka qeveria, e ka pushteti, thonë, dhe do votojnë kundër qeverisë. Por alternativë, e cila, qytetarët janë zgjuar, qytetarët e kuptuan dhe para 2 vjetësh, i dhanë mësimin. I thanë, ti vla, nuk mund të rish më në Tiranë, largo, do vi një kryetar bashkije tjetër, dhe kjo është alternativa. Dhe Alini, ju thoni për Tiranën duke lënduar Durrësin? Është modeli qeverisës. Ju keni dëgjuar dhe qytetarët kanë dëgjuar gjatë gjithë këtij muaji, Ramën që thotë, më provoni dhe njerë, më bëni mua njerë kryeministër se s'kam qenë do njerë. Dhe kjo është shemë modelit. Modeli ti, a i ka qenë kryeministër. Ka qenë kryeministër Tiranës. Tirana e gjithë me Shqipërisë. Modeli Ramës është modeli gjithë pushtetit lokal i Partisë Socialiste. Është modeli se si qeverisë Partisë Socialiste. Dhe sigurisht që qytetarët kur të votojnë në datë 23, duhet ndajnë të shofin, këto e kemi provuar me si punon Sali Berisha, e kemi provuar si punon Edi Rama, e kemi provuar. Dhe pikërisht jam duke treguar se si punon Edi Rama. Dhe si punon Edi Rama si kryetar, si ka punuar Edi Rama si kryetar bashkie për 11 vjet, ashtu vazhdohet punohet në të gjithë modelet ku është Partia Socialiste. Është modeli i qeverisës Partisë Socialiste. Ndërsa ajo që po themi, ajo që po ndodh sot në Tiranë, ajo që ndodh sot në të gjitha komunat, se di çfarë më thonë mo qytetarët ku shkojnë në zonë e Shkozetit dhe më ka thënë këto kohë? Shkojmë thonë në Rashbull, ku qeverisë Partia Demokratike, rrugë cep më cep, asfaltim cep më cep, ndryshim cep cep. Shkojmë Gjepalaj. Gjepalaj, rruga cep cep. Shkojmë në Shetaj, thash, nga Rashbulli, po shkojmë në Shetaj. Rrugë cep cep. Shkojmë deri në Thuman, rrugë cep cep. Vjen lagjën e Durrësit, janë për faqet zezë. Siç kanë qenë lagjet e Tiranës, siç ka qenë Laprakas, siç ka qenë Kombinati, siç ka qenë Kinostudio, siç ka qenë Kodra e Priftit. Vinin, kanë ardhur të ardhurit nga fshatrat në Tiranë, kanë ardhur të ardhur nga Dibra, nga Kuksi, kanë ardhur në Knet, kanë ardhur në Shkozet dhe jetojnë më keq se jetojnë në Kukës, po them janë në rrugët e shtuara, të asfaltuara, gjithan rregull, në Durrës janë rrugët për faqet zezë. Pse ndodh kjo? Sepse vëmendja e pushtetit, mënyrë se administrohet pushteti në nivel vendor është modeli i Edi Ramës. Ky është modeli i Edi Ramës. Ndaj qytetarët do ta kenë qartë. Kush është modeli i Edi Ramës dhe kush modeli i Sali Berishës? Se këto do votojmë, modelet. Zotë Alemi, ju jeni ministër drejtësisë për disa vitesh dhe keni kaluar në këshillin e drejtësisë, keni kaluar dy president. Pa, presidentin Topi dhe tashti Zotë Nishani.
Nuk do e pyetja me që ndjeni më mirë, por unë mbaj mend një bisedë që kam pasur me zotin Topi për para se ai të bëhej president, dhe ka thënë që synimi i tij vetëm për të bërë, për të sakrifikuar si president në atë moshë relativisht të ri, ishte se ai donte të bënte drejtësi. Kush është opinioni juaj për këtë? Në fakt nuk ka qenë vetëm besoj biseda e parë që dëgjoj bisedën që keni bërë me të, por pak javë mbasi zoti Topi u bë president i Republikës, që më pas deklaroi se ja kishin bërë me puç që e kishin bërë president sa i nuk donte. Por pak javë ai dhe zëvendës kryetari Këshilli i Lartë Drejtësisë deklaruan se po vinë në krye të drejtësisë për ta bërë më të mirë sistemin e drejtësisë. Dhe kjo ishte sfida e tyre. Në fakt, ajo që ne kemi sot sistemin e drejtësisë është plaga më e madhe që janë shapur pikërisht nga këto dy persona, nga ish kryetari i Këshillit të Lartë Drejtësisë dhe ish nën kryetari i Këshillit të Lartë Drejtësisë. E bërë kjo publike jo vetëm nga raportet e ndërkombëtarëve, ekspertëve ndërkombëtar, por dhe nga raportet e shoqatave të gjyqtarëve. Ata shpërdoruan në mënyrë më të papërgjegjshme postin që kishin, karigen që kishin, dhe i shkaktuan një plagë të madhe sistemit nëpërmjet procesit të promovimeve dhe emërimeve të gjyqtarëve. Sipas raporteve të ekspertëve të Bashkimit Evropian, kryetari dhe nën kryetari i Këshillit të Lartë Drejtësisë kanë marrë rryshfet nga gjyqtarët për të promovuar një gjyqtar në gjykatën e apelit apo një gjyqtar nga një gjykatë periferike për të ardhur në gjykatën e Tiranës, sepse sistemi vlerësimi dhe i meritokracisë ishte zero. Kjo i shkakton dy dëme të mëdha sistemit. E para sepse shkatron gjithata ëndrat e gjithë atyre gjyqtarëve të ndershëm, dhe që nuk janë pak, që e nisin ditën e tyre të punës me mund dhe me sakrifica për t'i shërbyer qytetarëve, dhe shohin se edhe pse mundohen dhe qëndrojnë të ndershëm, ai tjetri, gjyqtari pa ndershëm, jo vetëm që ja hedh lumit edhe pse bën zullume, por akoma më keq promovohet. Pra, duke promovuar gjyqtarët e pa ndershëm, ti i fut thik në zemrë gjyqtarëve të ndershëm, në shkatron sistemin. E dyta, duke promovuar gjyqtarët e pandershëm me nëpërmjet rryshfeteve, i fut përsëri një thik gjithë sistemit në zemër, sepse ky gjyqtar i pandershëm në momentin që shkon në gjykatën e Durrës apo Tiranës, do mundohet të rikuperojë investimin e vet. Pra do mundohet të bëj korrupsion sa më shumë, që të nxjerrë lekët që ka dhënë dhe pastaj të mendojë si do jetë. Pra aty ka aty drejtësisë shkaktuar një plagë e madhe. Dhe kjo ka qenë një çështje të cilën ne nuk kemi heshtur dhe kemi ngritur. E kemi ngritur qoftë gjatë kohës që ka qenë zoti Topi president, e kemi ngritur, e kanë ngritur ekspertët, e kanë ngritur gjyqtarët, e kemi ngritur në parlament, kemi frenuar çuarjen në gjykatën e lartë të personazheve për cilat ne kemi patur informacion. Kemi frenuar dhe kemi kërkuar shkarkimin e nën kryetarit të Këshillit të Lartë Drejtësisë për zullumet që ishin bërë në Këshillin e Lartë Drejtësisë prej tij, dhe sigurisht procesi pasaj në momentin e ndrimit presidentit. Çfarë ka ndodhur brenda gjatë një viti? Mos gaboj që presidenti ka një vit që zoti Nishani është president, është nëse punjavësh gjatë tillë. Nga ajo ditë, nga ardhja e zotit Nishani në krye të Këshillit të Lartë Drejtësisë, u frenua procesi i emërimit dhe promovimit të gjyqtarëve pa një proces vlerësimi. Procesi i vlerësimit ne kemi bërë ligjin në 2007 dhe un jam personi që jam marr personalisht ku kam qenë zëvendës ministër, që nuk do e mërohet asnjë gjyqtar pa u bërë vlerësimi. Vlerësimi është kompetencë ekskluzive e Këshillit të Lartë Drejtësisë. Në 2007 i ngarkoi detyrë Këshillit të Lartë Drejtësisë që brenda 2 viteve të bënte vlerësimin për çdo gjyqtar. Pra, nëse ti nuk të janë prishur vendimet, pra ke qenë gjyqtar korrekt, janë lënë vendimet të fuqi, atëherë sigurisht ti ke më shumë avantazhe se një gjyqtari që prishë vendimet. Nuk e patur ankesa nga gjyqtar, nga qytetarët, nuk e ushtruar procesin disiplinor, atëherë ke ti më shumë mundësi sa i tjetri. Pra një vlerësim merite, me renditje, me klasifikim. Nuk u bëkur deri në vitin sa ishte Bamir Topi. Kur erdhi Nishani, gjën e parë këtë vendosi. Ishte një punë e madhe sepse të bësh vlerësimin që duhesh e bërë për 2 vjetë, kur janë ngrumbulluar e ngrumbulluar nga 2007 deri më sot, ishin 5 vjetë, ishte një punë voluminoze dhe vlerësimi ka mbaruar para 2 muajsh për të gjithë gjyqtarët. Dhe nga të gjitha emërimet që janë bërë, nuk ka as edhe një zë të vetëm nga gjyqtar apo qytetar që një promovim në gjykatën e shkallës së parë apo të apelit apo një transferim nga gjykata e shkallës së parë në të apelit
tjetë bërë në, jo konform meritokracisë, por në përmjet vlerave. Dhe për herë të parë, ne futëm testimin për të gjithë gjyqtarët që duhet promovohen. Bëm konkurs. Gjyqtarët hezituan në fillim, por ama e pranuan. U futën të gjithë gjyqtarët në testim, me një testim me çekim, dhe ku rezultati dilte për 3 minuta, gjyqtarët bënin testimin, rinin aty me skan tronik, certifikoheshe, dhe për 3 minuta gjyqtarët merrin vlerësimin. Turçani ka 5 pikë e Dalimi ka 4. Dhe për emërimi i gjyqtarëve u bë në mënyrë kronologjike, nga i pari deri tek i fundit të bazë vlerësimit. Ikën më dyshjet, pra ndihmuam gjyqtarët e ndershëm që ta kuptonin se nuk mund të bësh dot karrierë, po mos jesh i aftë. I treguam vendin gjyqtarëve jo të ndershëm, sepse vetëm gjatë kësaj kohe nëpërmjet digitalizimit që ne kemi bërë në gjykata, monitorimit pra me kamera në çdo sallë gjykimi, regjistrimit audio që dëgjohet çdo fjalë dhe çdo gjë, të gjithë gjyqtarëve të Republikës, çuam 20 gjyqtarë për shëndetin disiplinor. Pra i thon 10% bën ai viti, të çosh 10% gjyqtarëve për shëndetin disiplinor nuk është pak. Ton trondit sistemin. Pra, nga një anë promovuam gjyqtarë të ndershëm, së bazë të meritës, nga ana tjetër i treguam vendin gjyqtarëve devijant. Sigurisht që s'mbaron këto. Reforma është proces i gjatë. Dy, atëre, për këthemi pike tjetër, dy prodhimet politike të këshillit lartë drejtësisht, dhe nën kryetari sot ka një është drejtu si një partije, dhe nën kryetari është drejtu si një partije tjetër ose lëvizja. Të dy promovojnë dhe thonë që të këthemi në vlerë qytetare, dhe dhënë të dy mohojnë si Berishën dhe Ramën. Dhe thonë që këta e njerëzit që duhen larguar për ta drejtë. Ju thonë që kjo ka e qërkej, thonë, cikur ka i kontradit, dhe më besoj se nuk ka qytetar në Shqipëri që të verë në dyshim pikërisht akuzat që janë bërë në për sistemin gjyqësor dhe për sistemin e drejtësisë ndaj dy drejtuesve të Këshillit lartë drejtësisë, sepse nuk janë prodhuar nga politika. Qytetarët besojnë më shumë miqtë e tyre, fëqinjtë e tyre sa politikanët. Dhe kjo është e vërtetë. Besojnë gjyqtarët, besojnë nuk më shumë kolegun e tyre sa ministrin e drejtësisë, sepse sigurisht edhe kjo është e vërtetë. Është reale, jo në Shqipëri, do të thëshdo në botës. Dhe qytetarët dhe gjyqtarët kanë dëgjuar nga shokët dhe nga miqtë e tyre se si ka ndodhur ky proces. Më pas kemi qenë ne, sigurisht që si politikanë dhe njerëz të ndërgjegjshëm ndaj qytetarëve, i kemi bërë më publike, po ama zëri tyre. Ndaj dhe kjo është një hipokrizi e madhe. Të flasësh për vlera kur ke shkatruar sistemin dhe që të flasësh për vlera kur i ke futur thikë në zemër sistemit, dhe që do duhen vite tëra ta rikuperojmë, për rizit vërtetës, pra ato 3 vjetë, të mos të ashtë, dhe, jo që në fillim, vitën e dytë të tretë filluan ata të bënin zulumet, por 3 vjetët e fundit, dëmi që kanë shkaktuar, do duheshin, sigur do duhen dhe 4 vjetë tjera, që sistemit marë, 2 kanë kaluar, edhe 2 vite, dhe besoj se mbas 2 vjetësh, sistemi gjyqësor, me gjithë procesin e monitorimit, me gjithë procesin e vlerësimit, dhe rishpërndarjes gjithë gjyqtarëve që ne po bëjmë, pra ne po bëjmë rishpërndarjen e gjithë gjyqtarëve, duke krijuar një trup të re gjyqësorë për Durrësin, trup të re gjyqësorë për Tiranën, trup të re gjyqësorë për Vlorën brenda tyre, por duke i shoshitur të gjithë sipas vlerave, do të bëjë që vitin e ardhshëm, po themi, sistemi gjyqësor do të jetë më i drejtë, do të jetë më i ndershëm dhe do të promovojmë vlerat dhe do të jenë më transparent se në gjithë rajonin. Po, mbëm, zoti Berisha, në një televizion duke dhënë një intervistë tek Top Story së Golballës, tha që problemi i tij më i madh gjatë qeverisjes ka qenë zbatueshmëria e ligjit. Zbatueshmëria e ligjit. Po, si gjen zbatim ligjit, don legjislacionin përgjithësi dhe zbatueshmëria e këtij legjislacioni e drejtësisë ka qenë një nga problemet e tij kryesore. E para njërë, po themi se nuk e kam parë emisionin, për faktë se në jemi në fushat dhe jemi dheri në orë të vonat natës, ka të jetet në gjesit, por ne kemi hartuar një numër të matë ligjës dhe kemi reformuar shumë e shumë sektori, vetë në drejtsis, por dhe në gjithë fushat e tjera. Kemi bërë për pjekje të jashtë zakonshme për zbatimin e ligjit në çdo sektor sistemit. Unë besoj se procesi zbatimit ligjit, qoftë edhe me ekzekutimet e vendimeve gjyqësore, është një nga sukseset e kësaj qeverie. Në 2005-ën, turi, ne kemi patur një premtim, Berisha ka patur një premtim, do ekzekutoj vendimet gjyqësore. Ishte plagë, zbatim ligji.
zbatueshmëria e ligjit, po them, është një nga çështjet që është pikërisht lidhet me ekzekutimin e vendimeve. Dhe kanë qenë 85% të vendimeve gjyqësore të pa ekzekutueshme. Ju kujtohet, kronika pa fund, mesazhe pa fund, srollatje pa fund. Ka 3 vjet që telefoni Sali Berishës, telefoni ministrave të drejtësisë, zyrat e ministrive e ministrisë së drejtësisë kanë rënë rahat, kanë pushuar në momentin që ne reformuam gjithë përmbarimin dhe e bëm privat. U reformua gjithë përmbarimin, janë privat, të vetëm me ankesa që vin tani, vin nga qytetarë, thonë, pse po na ekzekutohet kaq shpejt vendimi, dhe në edhe ato raste, me thënë drejtën, kanë përmbaruar si drejt. Edhe ato pak raste që mund të jenë ankesa, përgjithsisht kanë përmbaruar si drejt. Por esuria e zbatimit të ligjit, qoftë edhe në disa procese, të cilat janë penguar, po them procesi i legalizimit, është penguar për mosbashkëpunim qeverive vendore. Po të shifet, po them në për komune, procesi legalizimi ka ecë shumë shpejt. Në qeverit, në pjesë të qeverive vendore, dhe mos në bashkit, nuk ka patur probleme me mes qeverisë qendrore dhe qeverisë lokale, ka ngesur. Për në Tiranë ka ngesur, në Durrës ka ngesur. Për një kohë gjatë, deri para një viti filloi të zhbllokohej procesi i legalizimit, ku ne ndryshuam sërish ligjin për të marrë kompetencat vetë qeveria qendrore, për ta decentralizuar gjithë procesin, për të mos e varur me bashkinë, por duke dhënë autoritet të plotë agjencisë, dhe sot po legalizohen cep gati çdo ditë dalin nga 200 nga 300 vendime për legalizimin. Pra, çështja e zbatimit të legjislacionit ka qenë një sfidë, por unë besoj se ka qenë një sfidë që Sali Berisha dhe qeveria e tij e kanë kaluar me sukses dhe besoj se kanë do të kenë mirënjohjen e qytetarëve në datën 23 qershor. Zëllimi, dhe të kërëmi, të kërëmi ndjerë, sepse do në që një juaj Ministrë të Drejtësisë e largoj pak vëmëndin nga punë dhe përbicë me fushatë dhe një kërëmi ndjerë për këtë. Po, si të qoftë kemë problemet të rëndësishme për të sqaruar dhe unë ju pyeta në rangën e një qytetarit për para votimit. Po, cili mendoni ju që është problemi kryesor që ju ka dalë gjatë i fushatë që duhet të reguloni në të ardhmen në këtë qarkun e Durrësit? Për qytetin e Durrësit, problemi kryesor, dy probleme kryesore kemi. Nuk është një, janë dy. E para është infrastruktura e lagjeve, në mënyrë absolute. Infrastruktura e lagjeve periferike të qytetit Durrësit është një nga problemet kryesore. Nga Shkozeti deri në spital, problemi i kanaleve që kanë qenë më përpara, që kanë shërbyer edhe si zona e Shkënetës për kurmullimin e urave dhe kullimin e zonës, të cilat sot janë përsëri në një gjendje jo të mirë, dhe qytetarët më kanë shprehur si shqetësim tyre kryesor. Restaurimi i rrugëve, ndërtimi i rrugëve, rrjetet rrugore, me ndriçim dhe gjithë infrastruktura e rrugëve në tërësi është problemi kryesor që kanë qytetarët e Durrësit. Problemi i dytë që kanë qytetarët e Durrësit lidhen me punësimin. Lidhen me punësimin, punësimin e trimëve. Këto janë dy nga problemet kryesore, të cilat ne unë thash që i kemi programin ton dhe japim zgjidhje konkrete. Para në nduhet se si e sqaruat pak përpara se do të zgjidhni. Po të dytë, punësimin e kemi nëpërmjet ndihmës ndaj bizneseve. Uljes taksave ndaj bizneseve, nxitjes së bizneseve. Nxitjes së bizneseve dhe uljen e taksave dhe heqjen e taksave për çdo biznes që punëson të rinjt për 3 vjetet e para. Kjo sigurisht që do të sjellë rritjen e punësimit, zhvillimin e infrastrukturës. Ju tregova pak më parë për zotin Balla ku isha. Në qoftë se ne ta shtrojmë rrugën, do shtrojmë rrugët në të gjithë pjesët e lagjeve, në gjithë zonën, ku janë vila trekashe, katërkashe, ti shikosh Artur, të vesh aty ti shikosh vila trekashe dhe katërkashe, miliona lekë dhe euro të hedhur aty, që i shikon në mjerim dhe që nuk shfrytëzohen dot nga qytetarët që nxjerrin lekë të tyre, sepse kur shkon edhe në vende të fqinje, ato shfrytëzohen për 6 muaj dhe ka burime për shfrytëzuar për 6 muaj me turizëm. Dhe sigurisht zoti Balla dhe shumë tjerë do të nëse ne shtrojmë gjithë infrastrukturën, do të nxitet turizmi. Duke nxitur turizmin, duke nxitur infrastrukturën, nxitim turizmin. Duke nxitur turizmin, nxitim punësimin. Janë 1800 në shkollën profesionale që mbarojnë çdo vit në qytetin e Durrësit. Për kuzhinier, për hotelier, për kamarier, të cilët duan vende pune. Ku janë vendet e punës? Duke nxitur turizmin. Kanë qenë 350.000 turistë në 2005, janë 4.7 milion turistë vitin e kaluar. Po si e nxitim ne? E nxitim ne turizmin duke thënë se Durrësi është qytet i bukur, qytet i mirë i bukur dhe det i mirë i pastër dhe ftojmë turistët, apo i nxitim ne turistët duke thënë si çdo trama që këtu është krizë, këtu është mesjet, këtu nuk duhet vini, ndërkohë që rritet më prestigjioze sot thonë që Durrësi dhe gjithë bregdetit shqiptar është një nga destinacionet kryesore, duhet të jetë një nga destinacionet kryesore. Ne kemi ndërtuar portin, dhe sigurisht
ndërtimit portit dhe terminalit pasagjerëve, sjell rritje dhe fluks të turistëve. Tursi ka prishmëritë më të madhe nga turizmi, duke rregulluar infrastrukturën, duke hequr taksat, duke ulur taksat për bizneset, sigurisht që nxitet punësimi. Nëse ti ja merr frymën biznesit, çfarë do bëj? S'mund të marr njerëz punë tjerë. Ul kostën ndaj biznesit, ai do ta shpenzoj parat për të marrë njerëz të punë. Kjo është mënyra se si ne e shohim pjesën e punësimit. Ka probleme të tjera Durrësi. Problemi që ne kem në 2009, u them, problemi kryesor që un kam patur në zonën time ka qenë privatizimi i kabinave të plazhit. Kanë qenë 500 familje atje në kabinat e plazhit. Që ishin, kur them kabina, mos kuptoni se janë barake, janë pallate 3 katërshe, 4 katërshe ku janë strehuar për shkak të mungesës së banesave në vitet 91-92. Dhe ka qenë, kur unë kam ngritur që do ta bëj këtë proces, të gjithë deputetët e Partisë Socialiste kanë thënë ju gënjen. Kam përfunduar 95% gjithë procesin dhe 5% do përfundoj javën e ardhshme. Problemi që kanë qytetarët e Durrësit është plazhi publik. Jetojnë qytetarët e Durrësit, kanë detin dhe rënën, po se shfrytëzojnë dot, sepse është i mbushur gjithë me shezllone. Vin kosovarët dhe turistët e tjerë, rrin 10.000 lekë që flen vjetra, flen në shpinë e Zotit Balla apo në të gjithë zonën tjetër, në zonën e plazhit, dhe paguajnë 15.000 lekë natën dhe paguajnë 15.000 lekë shezllonin. Pse? Se nuk ka plazhe publike. E kam premtuar në 2011 në gjithë tillë, kam bërë dhe studimin me ish ambasadorin spanjol Zotin Montobio në Spanjë, kemi alokuar dhe 100.000 euro kryetarit bashkisë për ta zhvilluar pjesën e plazheve publike, jo për të lënë vetëm hapësira, se plazhi publik do të thotë të kesh banja, të kesh tualet, të kesh për të larë, për të shplarë, për të pastruar, kosha plerash, edhe merë gjithë infrastrukturën, dhe nuk e ka bërë kur. Dhe këtë çështje, i kam thënë, kam premtuar qytetarëve, do ta bëjmë me ligj territori plazhit dhe plazhet publike do jenë administrim qeverisë qendrore. Ndryshe, me këto konflikte nuk ecën. Sigurisht pasaj ka edhe çështje tjera. Problemi i, po them, më fal, problemin e ujësjellësit. Ne në të gjitha lagjet e qytetit Durrësit, periferike, kemi përfunduar ujë 24 orë. Në Shkozet, në zonën e plazhit, deri ke shkëmbi Kavajës, ka ujë 24 orë. Në Sukth, në Rashbull, në Perlat, deri në Rushku, ka ujë 24 orë. Në Durrës, ujë vazhdon të jetë në orë, siç është edhe në Tiranë, për të vërtetës. Pse? Sepse gjithë infrastruktura e brendshme e qytetit sigurisht do riparuar në zonat në plazh, po zona e plazhit është më e lehtë sepse nuk është ndërtuar infrastruktura dhe çajin kanalet dhe janë vendosur tuba. Por ne para 2 muajsh kemi nënshkruar me Bankën Botërore investimin për 86 milion euro për pjesën e ndërtimit të ujësjellësit. Gjithë rrjetja aktual nga Fushkuqja deri në Durrës që është sot është rrjet që furnizon qytetin e Durrësit dhe gjithë komunat. Gjithë ky rrjet do të jetë vetëm për komunat, për fshatrat dhe rrjeti i ri dedikuar nga Fushkuqja deri në Durrës do të fillojë në muajin shtator. Tub i dedikuar vetëm për qytetin e Durrësit. Dhe gjithë kanalizimet e poshtme të urave zeza dhe instalimet e ujit prej nga ky fond janë 26 milion euro që do të jenë vetëm për qytetin e Durrësit. Dhe sigurisht unë e di që do mërziten pak qytetarët e Durrësit sepse në muajt e ardhshëm do të shohin se do të hapen gjithë kanalizimet për të ushtruar ujë dhe për të vajtë tubacioni me ujë 24 orë, por besoj se vitin e ardhshëm do të harojnë, si që kanë arruar problemin e dritave, si që kanë arruar problemet e tjera, do harojnë dhe problemin e ujë të pishëm Durrës. Ju, kur filloj misionë, thatë që është hera e dytë që kanë ndodhë në Durrës. Unë do të bëjmë përëdje, nga premtimet që kanë ndodhë në herën e parë, sa për qimë të tyre këtë mbaj? Unë kam premtuar, në 2009, kam premtuar çështjen e privatizimit të kabinave të plazhit, kam premtuar zgjidhjen e problemit të legalizimit, sepse kanë qenë ndaluar legalizimi në gjithë zonën e plazhit, nga Uredalanit, deri ke Kavalishenca, deri ke Plepat, cili edhe ky është problem që është zgjidhur. Kam premtuar që do të kem në gjithë lagjen që unë përfaqësoja 24 orë ujë dhe e kam bajtur. Qytetarët, kjo është fushatë e bukur sepse kudo që shkoj, edhe gratë apo zonja socialiste më marrin, më takojnë, më thonë që ne mund të mos votojmë për ty, mund të mos votojmë për, po them, të votojmë për Edi Ramën, por të falenderojmë shumë se na ke ndryshuar jetën. Pra aty ka u 24 orë, kanë privatizuar, kanë marrë tapit, i kanë çuar tapit dëm dhe vetë me dorën time, në praninë të medias, edhe për të hequr skeptikët, nuk kanë bajtur premtimin për plazhet publike. I kanë premtuar që këta bëjë plazhet publike. Por nuk kanë mundur për faktin se procesi administrohet nga pushteti lokal. E kam bërë studimin, kam shkuar në mbledhje të Këshillit Bashkiak, kam dalë në konferencë shtypi dhe i kam kërkuar publikisht për ta bërë, dhe nuk kam arritur ta bëj. Kam premtuar ndërtimin e
banesave për kompleksin Rom, në zonën e Nishtullës. Aty kam marrë lejen e ndërtimit, kam siguruar fondin, dhe banesat do të fillonin para 2 muajsh. Komuniteti Rom aty është një nga komunitetet cilat unë jam afeksionuar me ta dhe në fakt dhe me ta kemi marrëdhënie shumë të mirë. Ndërtimi aty ka filluar para, do fillonte para 2 muajsh, për shkak të aty janë 18 familje cilat duhet të spostohen, duhet të shkojnë diku tjetër, dhe ndërtimi i vendit ku ata do të rinë këto 18 muaj derisa të mbarojë kompleksi, nuk ka përfunduar akoma, përfundon javën e ardhshme. Në muajin shtator të kalojë sezoni i verës, do të fillojë ndërtimi i kompleksit për komunitetin Rom, që do të jetë një lagje që do të jenë vetëm ata, rreth 104 familje, 105 familje do të jenë atje, dhe po aty në atë lagje do të fillojë ndërtimi i 700 banesave të tjera për qytetarët e tjerë, për atë komuniteteve të tjera që janë në nevojë. Këto janë premtimet që unë kam dhënë, tash vetëm plazhet publike nuk i kam mbajtur. Dhe nuk ka askush që të më thotë që dëgjoj se ke thënë dhe këtë pas e ke mbajtur. Dhe për plazhet publike, në muajin shtator tash unë do paraqes ligjin për gjithë turizmin, ligjin për turizmin, i cili nuk ka kaluar akoma, ku do të jenë plazhet publike, do të jenë kompetencë e qeverisë qendrore. Dhe vitin e ardhshëm, qytetarët do të jenë këtu, do të jenë në plazhe publike. I kam premtuar qytetarëve se sigurisht do jemi prapë bashk në vitin 2017. I kemi premtuar qytetarëve Durrësit çështjet e rrugëve, mbulimit të kanaleve, të rrugëve, të infrastrukturës dhe zgjidhjen e gjithë problemeve që unë ju thash. Po për këtë do të jemi në pushtet apo jo? Këto, sigurisht, ne do jemi në pushtet, sepse punët bëhen sigurisht më mirë kur ke kryeministrin Berisha që të mbështet, kur ke një kryeministër i cili paratë e qytetarëve i çon për mirëqenien e qytetarëve, kur ke një kryeministër i cili udhëhiqet në gjithë politikën e vet nga mirëqenia e qytetarëve dhe në të mirë të qytetarëve. Dhe unë besoj se qytetarët e Durrësit dhe qytetarët e gjithë Shqipërisë e kanë kryeministrin që u duhet. Kanë Sali Berisha. Në qoftë se në një situatë, dhe kjo është pyetja e fundit për ju, në qoftë se në një situatë hipotetike, pyetja e kam bërë gjithë kandidatëve që janë ulur aty. Ju duhet jepni një votë tuajën, cila është decizive për të aprovuar një ligj ose një amendament apo një vendim i rëndësishëm i Parlamentit të Shqipërisë, po që është në të mirë të qakut Durrësit, po që është në jo në linjën e grupit tuaj parlamentar. Si do të bëj? Nuk kam patur asnjëherë, un kam nga viti 2005 në politikë, në qeverinë e kryeministrit, si zëvendësministër dhe si ministër, dhe nuk ka patur në qeverinë e Sali Berishës asë edhe një vendim të vetëm që të ketë qenë në të mirë të Partisë Demokratike dhe të mos ketë qenë në të mirë të qytetarëve. E kam thënë këtë, Artur, në parlament në mënyrë të përpasershme. Si mundet që ju, si deputet, kam pëtruar ligjet? Ligjet, po them, për hipotekën. Që njerëzit mos shkojnë ke hipoteka për të marrë vërtetimet e pronësisë, po shkojnë ke noteri dhe mos harxojnë 5000 lek, po të harxojnë 2000 lek për të marrë vërtetimin, mos harxojnë një javë kohë për ndenjtur në përzuar administratës, po të harxojnë 2 minuta. Dhe e kam thënë, si votoni kundër kësaj, për çfarë motivi ju deputetët e Partisë Socialiste të qarkut Durrësit, kjo është të mirë qytetarëve, nuk është të mirë qeverisë. Si votoni ju kundër ujësiesave, kur kjo është të mirë qeverisë, është të mirë qytetarëve. Pra, Partia Demokratike, në mënyrë të, edhe ku kemi qenë opozit, edhe ku kemi qenë opozit, u s'kam qenë deputet, por edhe ku kemi qenë opozit, Partia Demokratike ka votuar gjithmonë në të mirë të qytetarëve. Kanë qenë edhe atëre proceset integruese, kanë qenë edhe atëre ligjet e 35-at, kanë qenë kodet, këto tre ligjet e famshme të cilat i bllokuan në mënyrën më të paskrupull dhe sot kafshojnë gjuhën, nuk i thonë dot qytetarëve. Ne, si Parti Demokratike, për 8 vjet të pushtetës kemi, nuk kemi qenë gjithmonë në qeveri, 8 vjet kemi qenë opozit, për 8 vjet që kemi qenë opozit, nuk gjejnë dot asë edhe një rast të vetëm, ku grupi parlamentari Partisë Demokratike të mos ketë votuar ligjet që kanë dhënë me integrimin. Sali Berisha ka votuar kodin civil, kodin penal, çdo lloj ligji që ishte në të mirë të integrimit. Se ka vënë kur në një kusht votën për interes të vetë. Dhe sigurisht, për aq kohë sa unë bëj pjesë, dhe do bëj pjesë gjithmonë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ky grup parlamentar voton për interesin e qytetarëve. Nuk ka përndodhur kurrë ndonjëherë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike të votoj apo të ketë një kërkesë apo një projekt ligj që të jetë kundër qytetarëve të Durrësit, të Shkodrës, të Tiranës apo të gjithë Shqipërisë. Kjo është politika që kemi ne. Politika e grupit parlamentar të Partisë Demokratike udhëhiqet nga qytetarët dhe kemi treguar kur kemi qenë opozit, kur kemi qenë pushtet dhe kur jemi në pushtet në mënyrë të padiskutueshme.
Mirë, zotë Limi, unë një falenderoj për gjithë kohën që argjuat me ne, në emër tuaj dhe në emër gjithë, në emër tuaj për falenderoj dhe teleshikusit që argjuan kohën për ne, por dhe në emër tyre unë për falenderoj ju për kontributin që ju dhatë në këtë bashkëbisedim. Ju takon juve të nderuar teleshikues të votoni ditën e diel për kë dhe për si. Numër 24. Numër 24, alternativën më të mirë që u ngjall qytetarëve siguri për të ardhmen. Në mënyrë që ditë në hënë, qytetarët të ndihen më të sigurt për veten, për fëmijët e tyre, për të ardhmen e tyre. Mirë. Natë e mirë pra dhe miropafshim. Do të shihemi mbas votimit tashmë. Nuk ta lejo të flasim më për votimin. Miropafshim. Natë e mirë. Natë e mirë. Faleminderit, natë e mirë.